firme. Prende, até prende quem tem prender, que estou aqui. Um leimur um tan, prende já quem passa mim no Sotormano. Que família e tia no Razek. Porque diárias aí quem tem mim no Razek. Ele vai me fiar me arde no stanice de autobuset. Uma me eu tan, que se me chama Arménian. Se Estação de autobuses, a veterista aqui está aqui. Já, que estou. A que estou? Que estou cá. Nuk e ma kam Armenia se pa blidhen të gjithë hajpi ulqinit e hajpi katunave për aqë kohë shkurt. Dhe ka gjithë një kohë shumë shkurt. Ashtu dhe ja filej. Prija të panit, morë me një përgjësi shumë tram, si dhe mason, me të vërtet me të gjithë printjer, që t'i lirom e t'i bim fëmijit në shpi. Kure caktuat atë farë proteste, kreve të quaj, i lajmëruat tjertë me telefon. Okay? Ato janë print e fëmive të cilë ishin të mobilizuar në Sutërman. Një ashtu është. Mirë që kanë qenë të rezervis. Print e të gjithë mobilizuar të rezervis. E caktuat orën, apo? E caktuat orën, i thame në disa hati më mbledh të gjithë. E morë me një autobus, e morë me një datë kera, gjithë e kush me kera të veta, kush i ka pas, edhe një autobus të madhë, edhe u ba me gati për munisë. Para se të nisëni, ju bëni edhe një gjest tjetër, e shindi të arsyshme që ta njohtoni kryetarin e komunës. Pa, ishe vërtet. Në këtë, nërmjet të në prindve, ka qenë edhe një baba i një shokët e të në djelve, a ishtë lirë, Hila Jacović. Hila Jacović. Edhe u të ku me aty të gjithë dhe i thamon e mire kështë me qenë me lejmru na dhe kryetarin për këtë pun që ka jenë aty i base. Ishtë një gjabë, një pun shumë e rëndësishme, hem për qytet, hem për komun. A bani tha me shku në komunet e lejmru. Pase, erdhja i me mu, më rrit me ke komuna, pa kishë një fërsej mbledhje. Hy me mërinë, i të klume, na dul krytari, na priti bukor, i diftu me qka jena t'i ba. A i përkësa me frikë, se qka pa bahet, qka pa nolën. Vetëm nga ka tha një dy fjalë, rrug të marë, hapni si qka flitni, duheni me ditë se jeni në gojë t'ujkot. Kja, kjo vërëpim që jeni t'i ba, kam i qenë shumë i rëndësishën. Partadinja dhe këtë gja, se më keni mrapa, kuda që t'jeni edhe qka da që t'jeni. Ju fituat për krahjen e kryetarit, Mehmet Bardhit. E fitu. Ju lejoshin juve të rini ju me djemët atë? Pa, pa. Pa. Pa, ja vetëm shumë. Nuk ju bashin probleme. Ja vetëm shumë, veç kena mujtë me nejnë, kena mujtë me bisedu. Po bashin ato stërvitje, qfar ndolte në Sutërman? Na, ata s'kajnë basin farë stërvitje. Ata kajnë nej në fush, ma tepër, ata të kohë sa kena nejna, edhe fmit kajnë nejme. E ku fleshin? Një të kena nejnë, tarës pashkut. Unë i veqe, ku keni fjetë, i tiftojshin dërshpia atje maje malit, si kur da kam pas, vetë nuk diqka ishin atje netë. Unë thotë kam fjetë në të kampi, na kena fjetë këtë kënej, si kam ujtë kosh, di kush thonë të kena flej në rrungë këtë në... në të malin pakër gjaj mullumën me dhe kica. Krysoria gjendjen e kushtet që kanë pas asë një farit. Asë një një. Ake i me sanena u bave një gjatë tjetër, ku u mlodhen shumë ulqinak, e të Kranjës, e të Vladimirit, e erdhen ke barikadat. E dhe na marim vërë. Vazhdojnë barikadat? Pa, vazhdojnë. Barikadat nuk i qenë ma. Vazhdojnë tërmatosë në rëferrotull, ushtarë. Dhe me thanë, na kena pas gjithë se cilin 5 metrë ka një ushtarë, tërmatosën, ma e të malit. E gjithë rinia e pa armatosën? E pa armatosën. Gjithë rinia pa armatosën, edhe të gjithë prindë pa armatosën. Dhe me thanë, na kena shku të manë gojën e ujkot. Një gjatë kishte qenë mu pa keqë, dhe me thanë, dhjetë se qka kështë e nërë. Aty s'ka pas ma asë një farsej, s'kishin në luma, për kështë e qenë aja gjatë qka i shprit mu bashkë që nuk ishë bëhë.